sot kam vendosur që të kemi dy avokat të cilët të mbrojnë policët të cilët të janë arrestuar, Arber Jashari, avokat, Arber Mirsirda. Edhe Bledar Gosh, i pashtu avokat, Bledar Mirsirda. Mirsirda Gjej, fëndirë për ftesë. Fëndirë shumë që prënuat të jeni në emisionin frontal për të diskutuar për një temë që ka qenë shumë aktuale këtu ditët e fundit dhe për një numër të madhë policëve të cilët janë arrestuar, madje disa prej tyre ju ka caktuar mos e para burgimit, nuk e di që ka ndodhë me këtë pjesën tjetër, Arber? Unë kam qenë në këtë pjesën ku nuk është vendosur për kërkesën e prokurorisë lidhur me caktimin e masës e paraburgimit. Gje, përthuj se në këtë ko ka përfundu seansa dëgjimore për caktimin e kësaj masë dhe gjyqtarja ka thonë që sot gjatë ditës do të na komtoj vendimin, cilin do të na përcjell në njërën nga forma cilet ka prapo godi procedurës penale. Deri në këto momente, kur po flasim, nuk e ka marrë vendimin dhe i bie që për klientin tim akoma nuk dihet a do të caktohet masa paraburgimit apo ndo një mas tjetër alternative cila është par në bas të kodit e procedurës penale. Bledar, për klientin tuaj është vendosur apo ende po pritet? Po, ndaj klientit tim është vendosur masa paraburgimit, na fat prej një mushën, ne jemi në pritet të marrë sakt vendimit në form të arsytuar nga ona gjukatës, nga ona gjyqtarë procedurës paraproke, dhe pas se ta marrëm akt vendimin, do ta ankimojnë në gjukatën e shkallës dytë, pra me konkretisht në gjukatën e apelit të Republikës së Kosovës. Por fillimisht është dhënë një arsye në momentin kur është vendosur për mosën e paraburgimit. Po, arsye sipas gjyqtarëve procedurës paraproke është se i njëjti mund të përsërit veprën penale, mund të arratiset, ndikojnë në dëshmitar apo në të dëmtuar, në rast se lihen në ndonjë mos tjetër më të butë. Ne si mbrojtje gjatë seancës kemi propozuar dy mosa më të buta, sigurisht siç është arresti shtëpiak ose paraqitja në stacionin policor, sepse në këto dy mosa mund të arrihet prezenca e pandehur në procedurën penale, por gjyqtari i procedurës paraproke e ka parë të arsyeshëm caktimin e paraburgimit njëherë për njëherë dhe ne presim marrjen e akt vendimit dhe do ta ankimojmë dhe do të në bazë pretendimeve tona dhe besoj që gjykata e apelit do ta refuzoj akt vendimin e gjykatës së shkallës sport duke vendosur me kërkesën e avokatit për caktimin e një mose më të butë siç është arresti shtëpiak. Por nuk dihet nëse mund të ndodhë kjo për shkak se ka pasur shumë pompozitet kështu si ngjarje dhe për 24 për ty tashmë është vendosur që të shkohet një muaj për burgim, po besoj që edhe për këta tjerë të njëjtë do të vendoset atë. Në fakt, prej 24 ka qenë vetëm një, për cilin prokuroria është tërhjek. Për arsye se ai ka qenë, për arsye humanitare, ka qenë me një smundje të rëndë, edhe prokuroria ka pasur arsyeshme që ai të mbrohet në liri. Për tjertë, nuk ka pasur tërheqje të kërkesës për caktim të masës së paraburgimit. Na nuk duam të prejudikojmë vendimin e gjykatës. Ne si avokat jemi të prirur që dje kemi dhënë arsyet mjaftueshme pse s'do të caktohet kjo mas. Pse nuk do të caktohet? Konsideroj që kërkesa e prokurorit, pothuajse ka qenë gjithë avokatët kanë thënë që kërkesa e prokurorit nuk ka qenë shumë mirë e ligjërisht e mbështetur, nga arsyeja se nuk janë prezantuar prova cilat e vërtetojnë dyshimin e bazuar. Dyshimi bazuar është qelësja, po është ajo kryesora për cilën caktohet masa paraburgimit. Pra, për pas dyshimit e bazuar, prokuroria nuk ka arritur të prezentoj prova bindëse me cilin ta vërtetoj bazat e veçanta për caktimin e masës e paraburgimit, e cilat prokuroria i ka përmendur dy. Ka thënë që nëse të pandehur gjende në liri, mund të ndikoj në dëshmitar ose bashkë të pandehur, ose mund të apërsërisin veprën penale. Saj përket faktit që mund të apërsërisin veprën penale, ne e kemi bëtë qartë prokurisë dhe gjykatës, kjo gjë është e pamundshme, sepse ata vetëm tashme janë suspendu, i është marë armë zyrtare, i është marë kartela, dhe ata nuk mund të ushtrojnë detyren dhe s'kanë si ta përsërisin. Dërsa saj përket bazës tjetër, rreziku i indikimit në dëshmitar, prokuroria nuk ka dhënë asë një emën të një dëshmitarit, thjesht aja nuk mund... Po këta e din, do shta me këndë kanë bashkëpunu. Po, kërkesa prokurisë du tjetë e kompletuar. Nëse, sëpse ligjë thëtë duhet të ketë ligjë e thëtë njërë të specifikuar, duhet të egzistojnë shkaqet të arsyshme që të bëjnë qartë. Me thonë, nuk mjaftën vetëm të supozohet. Duhet që dihen cilat janë ata dëshmitar, duhet
emrat e tyre, edhe do të dihet fakti se si kë mundet me ndiku. Për shembull, me ti e miq, dhe nëse ishim ka një procedurë penale, është normale që arbri mos me taku arsimin, sepse ka një lidhje, i lidhje, një tradit, një kaluan, ose një anë familjare. Po. Ose nëse unë jam vartë si yti, ose ti vartë si imi, ka rrezik që të ndikojnë dhe një në tjetëri. Mirë po, në rastin konkret, prokuroria nuk ka prezentuar ndonjë arsye bindëse që ata mund të ndikojnë në dëshmitar ose të në bashkë të pandehur, pra ndaj ne kemi kundërshtu, kemi propozu që edhe nëse ekzistojnë këto rreziqe, këto shumë lehtë mund të parandalohen me caktimin e masës së arrestit shtëpiak, ose me caktimin e ndonjë mase tjetër, si është paraqitja në stacion policor, ose ndalimi i ofrimit i afrimit të vendit të caktuar ose personit të caktuar që është mos pikrisht për qita. Kjo mos është paraqen kodin e procedurës penale pikrisht për këtë arsye që të shmang rrezikun që një i pandehur të mos ndikojnë në bashkëpandehurit e tjerë ose në dëshmitar të rasit. Sa i përket provave tjera, prokuria ka thënë që na i kena videogjerimet, ato i kanë dorë edhe na palët ose pandehurit nuk mund të ndikojnë prova tjera, absolutisht, sepse ato i ka marrë, i ka siguru prokuria. Po dhe deklaratat e dëshmitarve i ka marrë, nësë ishtë dashmi marrë në këtë, derin këtë fasë të procedurës penale. Por, siç duket ka qenë mjaft bindë se prokuroria të paktën në rastin e klientit tuaj, për shkak se klienti juaj tashmë i është caktuar mosa pa dobi. Çka ofroi prokuroria si dëshmi para gjykatës për mbin gjykatës që me caktuar mosën e paraburgimit për klientin tuaj, por edhe për të tjerët sa ata janë. Po prokuroria nuk ka paraqitur ndonjë provë konkrete në lidhje. Po ata që kanë dalë në televizion të shtatë bodhë shikon. Lidhim me mbrojtjen tim, edhe pse në media ju është dhënë një shumë pompozitet këtij rasti. Po unë besoj që ne ende nuk kemi marrë ndonjë provë konkrete, këto provat do t'i marrëm më vonë kur ngrihet akti akuzues. Dhe s'ka akuzohet. Po, i mbrojtjen e akuzohet për 6 vepra penale, dyshohet për veprën penale pjesëmarrje dhe organizim i grupit kriminal të organizuar, blerje posedim shpendarja dhe shitja e paautorizuar e substancave narkotike, psikotrope dhe analoge, për veprën penale keq përdorimi pozitës apo autoritetit zyrtar, marrë rishfetit, ushtrimin ndikimit se dhe veprën penale kontrabandim me modra. Rane paska. Arsem, duhet të kësaj, edhe ta plecim lidarin se ka qenë vrejtje pëthuj se gjithë avokatve, se veprat janë generalizu. Po. Nuk dihet kush që ka kry. Dhe më thonë, prokuroria në fillim të kërkesës ka thonë, këta dyshohen. Ndërsa nga veprimet, e të pandihur, e kur i kemi ledzu veprime, del se disa veprime nuk i konsumojnë këto vepra penale. Për shkakun krimi organizuar. Po. T'lutem, është një vepër jashtë zakonisht e rëndë. Dhe nuk mund të thua është krimi organizuar, eventualisht mund të thua që ka marrë të rishfejtit në bashkryrja. Krimi organizuar në rëthonat që ka parapa ligji. Kur përshinë atë krim, do më donë, duke njësur prej policit që e ka gradë me të volderit, të komandanti, cilësimi mund të japim? Na do t'i referohemi kodit penal. Kodi penal e parashë që ka quajmë grup të organizuar kriminal. Thet një grup që formohat për të kry vepra penale e që janë dënushme mi 4 vjetë. Na nuk kemi të bajnë me vepra, sepse ata në shpesher kanë vepruar, edhe nëse kanë vepruar, nuk kanë vepruar në koordinim me një në tjetërin. Ata nuk kanë vepruar si grup kriminal. Ata kanë kryer detyra shtetërore. Edhe nëse kanë kryer, mund të themi që kanë kryer vepra penale në bashkëkryerje, nëse dëshmohet, po. E kisha dje në këtë studio dhe a i tha pikrish që ka pas një organizim brenda policisë të Kosovës për të kryer këto vepra penale. Arsim, mirë që përmende IPK-n edhe Prokurinë Speciale, cilat i kanë dhënë shumë hëvë dhe në pompozitet këti rasti. Dhe ti kur e shë konferencën e IPK-së dhe kur i shë gjithë ta zyrtarë shtetërorë që i kanë dalë, kanë full fjallë në dhaja, e kanë thonë një mega aksion, ti tha mermendja që këtu ku me di që ka u bo. Kanë kalu maune, me naft, me benzin, me drog. A e din për shka dyshohet klienti jam? Për shka? Për Gishtania, që i ka leju disa banorë lokal, me kalu me disa me automjete me Gishtania, me gypa, një rast, edhe me këpurdha, për t'ludna.
Në disa raste thot që ka dëshmi se ju ka marrë një shumë caktun e parave. Ma dje është shumë e dyshem, të kolekte mi dje avokat, disa ndoshta nuk është e nevojshme që dis, nuk është e parapanë që për disa produkte të doganohen. Apo kuptan, prokuroria i ka huqë edhe kompetencat e policit edhe doganjerit. Shpesh kompetencat e doganjerit ja kanë vesh policit. Unë e kuptoj, sepse është faze hershme. Mirë po, kur dilet e thuet, grupi organizuar, kriminal, ti menon për milionat. A që klienti jenë po dhe shumica, ishin për shuma minore, 5 euro, 10 euro, 20 euro, shumë e papërcaktuar, i ka shti diçka në gjep, i ka dhot diçka në gjep, kështu që mos të thuhet në opinion që këta janë do farë bishash të krimit ose dësa kriminela, se kemë bërë do në prishtë. Në periudhë pej 6 mujve, i eshtë në zonë, do më thonë, 5-6 herë, ka dyshime që janë përfshirë në vepra penale. S'po them që kanë bërë mirë, absolutisht. Edhe ne nuk i kemi pa ato prova, ne duhet mi pa, mas pari mi veta, e në ju që to, a janë që to, në zonë e juva, për dëgjohet që to, mirë po edhe nëse vërtetohen, nuk është fjala për naj dam të madhë që ka bërë shteti, që është bërë këti shteti. Se kanë bërë dame dhe matë më dhoja këti. Po që shë i bërë dame matë më dhoja dhe nuk sigurisht kostaja e gjykimit edhe administrimit këti rasti ka me konë qindra herë më e madhe se sa dami. Po. Dedar, ju sigurisht e keni takuar klientin tuaj, policin, domethënë, fillimisht po më intereson, a është mbrojtur, ka folur, është mbrojtur në herë, si ka veprë? Gjatë marrjes në pyetjen e inspektoratit policor, pas konsultimit me të që kam pasur, e kam uzuar që të njëjtë të mbrohet në heshtje, në këtë fazë procedurës, ndërsa pastaj kur të ftohet nga prokurori i shtetit, i njëjtë do të deklarohet dhe do të jap mbrojtjen në prezencë timen. Çka thot klienti për shkak të këto veprat që ngarkohet? Çfarë ka thotë ty ai ku ka mbrojtur në heshtje po? I njëjtë nuk ka anulluar gjitha këto vepra, pra nuk ka të bëjë me këto vepra, sepse do të cekë vetë veprën e parë, që është në rënda pjesëmore dhe organizimi grupit kriminal të organizuar. Këtë vepër prokurori në kërkesën e tij nuk e specifikon rolet, sepse kur kemi një grup të organizuar do të cekë hierarkia, pra roli, se çfarë pozite, çfarë roli ka pasur mbrojtjen në këtë grup kriminal të strukturuar mirë, pra nuk cekë këtë roli, nuk cekë detyra çfarë ai ka pasur në këtë grup, nuk cekë këtë koha prej kur ka mund të kryer veprën, këtë vepër penale. Ndaj kujt ka kryer këtë vepër, pra nuk ceket asgjë, vetëm ka supozime të prokurorisë speciale. Por besoj që me ngritjen e aktit akuzues më vonë, këto vepra do të eliminohen nga ana e prokurorisë. Unë besoj dhe shpresoj që vetëm dy vepra do të mbesin për Paulën time, që është keq përdorim i pozitës dhe autoritetit zyrtar dhe mund të ndodhë edhe vepra penale marrë e rrëshfetit. Por edhe kjo marrë e rrëshfetit është një shumë të vogla që mund të ketë marrë, edhe pse në kërkesën e prokurorisë nuk ceket shumë, vetëm ceket shumë parave. Nuk specifikohet sa para ka mund të marrë i mbrojtur im, se dhe ceket në një rast që thot i ka një qytetar i Republikës së Shqipërisë në pjesën në kufinin i ka shtit diçka në xhep. Mbrojtur tim, pra nuk ceket se çfarë. Po. Ndoshta ka më vërtetu, ndoshta të gjitha nuk kemi prezantuar këtu, mirë po. Po normal, do të vërtetojnë sepse edhe inspektorati policor kanë treguar që kishin vendosur kamera në ato pikat ku kanë vepruar këta dhe gjithçka është evidentuar, gjithçka është shihet këto vepra kriminale korruptive. Besoj që do sepse kjo rast ka qenë me mosha të mshefta, me përgjime, por edhe me video incizime dhe përgjime ambientale, por unë besoj që edhe pse përgjimet nuk janë prova, por janë mjet me shku drejt tek prova. Unë besoj që përmes këtyre do të specifikohet çfarë. Nuk ka provë përgjimja. Nuk është provë, nuk mund. Është provë, por është mjet me shku drejt tek prova. Pra, sepse në rast se kemi praktikën gjyqësore, për shembull në rasti pranto që ka ndodhur, të gjithë janë liruar pse ka pasur përgjime, por nuk me edhe parasysh nuk janë gjithmonë prova bindëse, sepse në përgjime mund përmendet emrim apo yti, por nuk do të thotë se ti ke kryer. Me për penale pavarësisht se ti kush ta përmendën. Por përgjimet bashkohen bashkë me video incizimet dhe mund del diçka. Unë edhe pse unë pas konsultimit me porin që kam pasur, i njëjti ka thënë se nuk u përfshin. Nuk është përfshin këto. Edhe pse prej që punon si person zyrtar, i njëjti kur nuk ka pasur asnjë vërejtje, i njëjti kur nuk është dënuar apo gjykuar me por për asnjë vepër penale, pra nuk është recidivist, por këtë gjykata nuk i ka marrë për bazë të rrethon na lehtësuese. Po besoj që ju do t'i prezantoni këtu si fakt. Po ne edhe gjatë seancës dëgjimore që është zhvilluar dje kemi paraqitur, por edhe në ankesën tonë që do ta bëjmë ndaj akt vendimit do t'i cekum të gjitha këto rrethona lehtësuese.
Por domi fillimisht të bon, për shkak se orbër që 3 dit dhe emisioni frontal, po dhe krejt mediat janë të mirë, dhe më dhënë, qytetarë tashme kanë kuptuar që policët qin kanë të korruptuar, që po marë kanë rëshfet, dhe më dhënë, si keni por ju si aksion këto të inspektoratit? Dëgjo, edhe ne, si avokat, po varsisht se jem në pozita që do të imbrojmë klientët tonë, nuk jem që dukurit e këshia të ndaluhen dhe të zbuluhen për arsye sa të i shkaktojnë domet në doje. Në vendit, mirë po është të rëndësishme që të ndiqen procedurat, që të ketë fakte dhe që të ketë prova bindëse dhe që se cili proporcion me domin që i ka shkaktu të marë dënimin e merituar. Është shumë rëndësishme në këtë fazë që njerëz të mos, si them, të mos reklamohen, të mos stigmatizohen, sikur që po ndodhë rëndonë. Për shembull gjenia, në absurditetun, që e posh, bledari e din, gjithë e dimë, unë e kumë punu 8 vjetë në institucione. Njerëz kër i binë me, po thëmë, kriminela, me domk, për vrasje, për vepra shumë të rënda penale, i shtin në garazhe dhe në tunel dhe s'ki mësimi filmu. Si gazetar të monu me... Gje, edhe pse kjo është shumë e mirë që po thamë për ju në shtë asë gjykoni, po gje ke pas kamerat dhe ata njerëz, që ndoshta disa kanë medalje dhe të pafajshëm, janë filmu edhe kërkush nuk i ka pëngu, edhe kjo i bjeni farë mënyre pjavshkel drejtate tyne, sepse është prezumimi pafajsis. Nesër deli, pa faj shumë mirë, pa aja pamja që është kërju, aja mbetet për një kohë gjatë, edhe më salim, janë njerëz familjar që shumë mica për dynë ndoshta kanë reputacion të mirë në shoqëni, edhe kanë dhënë një kontribut, disa besar janë që punojnë shumë matjen e sistem dhe kanë mujtë me kontribuem, i bo mirë vendit, edhe tash për arsye që dikujnë ndoshta i konvenant, të shpërfaqe në atë mënyrë, dhe të portretizohen si kriminell që bëhë gjyqi, para se mjë bëhë gjyqi, nuk është e mirë, absolutisht. Ose është thonë në konferinës e prokuris, disa kanë thonë që deri në 400 herë. Në kërkese kemi po që në shumë adi në 400 euro, dhe që kanë nuk është në regull, ose... 400 vej, pra... Po, 400 vej, pra, nuk është adi në 400 vej, pra, ta është 50 vetë, ndoshta mjë bëhë bashkë, neve, prokurori e tha gjitha deri në 120 veprime, jo vepra, se vepra e në vepra penale, po veprimet ndryshme, sepse një vepra penale mund t'i konsumoj disa veprime. Ama besoj që kjo ka qenë një informate pasak që cila duhet së qarohet, sepse 400 herë është shumë e madhe, dhe o thonë dikush nëse ka 400 herë ka vepru, mëse ka qenë, po, është shumë e madhë, mësë shumë t'i kishtë për 5-er, 6-er mrena një periudhe 6-7 mujve. Që e mizat e janë shumë. Po, shumë, është edhe njëherë nëse është shumë. Po, me gjithartë për që ta është, për që ta sistemi i ju në është ndërtuar mbi këtë bazat, dhe më thonë është, janë disa parime, parimi i ndubje për rej, parimi i prezumimit pa fajsis, janë disa parime që e mbrojnë të pandehurin, këto nuk janë ndërtu për neve, po janë ndërtu që një kod gjatë për arsye që të pandehurit ose të dyshuarit potencial mos me konë viktim e arbitraritetit shtetit, sepse janë pyqe drejtat dhe lirit individuale. Mendoj që në aspektin që farë po flasim, lidhën me ato që i thash, shteti, mendoj që nuk ka pas qasjet njëjtë si kur me disa pandehur tjerë cilat ndoshta kanë bënë vepra dhe më të mëdhaja. A ka pas klient juaj, a ka pas, qëllimisht po i referuar si klienti, si ju keni vendosur që mos të publikoni emrin, edhe ne si televizion nuk po i publikojmë, për shkak për t'i ruajtur. Po, është, klienti im është një zyrtar policor në Qafë Prësh. Po. Klienti juaj... I rrëth moshës 55 vjeqare në njërë që ta dim për shkak për flasim. Po, po. Dësa klienti im është në Qafë Mërin, e njëti është me inicialet OSH. Po, a ka pas vrejti për shumë klienti të mënyra se si ka ndodhur komplet si procesi arrestimit, a ka pas diçka të kësaj natyri që përmendje edhe... Jo, gjatë arrestimit zyrtarët e inspektoratit policor janë silu shumë korekt me të, por brengë më të modhe ka pasur që gjatë kalimit kër kanë hynë në gjukat që janë në qizuar nga mediat, këtë brengë ka pas më shumë të, sepse është bërë pak publika dhe disa media dhe kanë publikua dhe me emër, dhe kjo më shumë të ka... Brengos, po lënë cëndënë në përfacaj.
por sigurisht e brengos sepse dëmton nëse eventualisht ai nesër mas nesër dali pa fajshëm edhe pse me gjithë këto vepra që përmend nuk e di sa mund ta vërtetoj pa fajsinë e tij. Unë besoj dhe shpresoj që i njëjti do të shpallet pas një kohë i pa fajshëm, për arsye se pas konsultimit që kam pasur me ta dhe i njëjti ka deklaruar se nuk ka kryer këto vepra penale, edhe pse këta janë të gjithë në një paketë, nëse mund të themi, janë gjithë përfshirë edhe ndoshta njëri ka bën veprat më të mëdha dhe kanë hyrë gjithë bashkë, por besoj që kur ngrit takt akuza do të specifikohet normal për secilin. Çarsohen kush çka ka bën. Çarsohen rolet e secilit që ka pasur në këtë rast, por besoj unë dhe shpresoj që klienti im do të shpallet i pafajshëm. Për gjitha pikë. Çfarë pozite mban ka pasur? Njëti ka pasur pozitën zyrtar policor në kufirin e Çakmorit. Sa tash mos ka qenë var komandanti i policisë, kish edhe komandant. Jo, zyrtari thjesht policor. Ju keni qenë dje në seancë, domethënë bashkë edhe me të tjerët, po më intereson a ka pas dikush që ka fol prej personave të akuzuar, dikush prej policëve, prej zyrtarëve policor? Po, në këto raste zakonisht japin vetëm mbrojtjen avokatët, ole dhe vetëm i pyetën nga ana gjyqtarit se a pajtohen me qëndrimet e mbrojtësve tyre dhe nëse dikush ka për të shprehur diçka, po jo. Foli dikush? Jo, nuk ka folur askush, përpos një të pandehur që ka shprehur se është keq me shëndet. A ai që më pas shkoi në procedurë? Ishte një i grupit tim që është liru. Shka për grupin e tij nuk e di. Grupin tonë ka pas një që ka qenë me probleme trondash. Zakonisht thuhet për njerëz josh këto vepra, po edhe për vepra tjera, edhe kur dolin para gjykate, është çka kanë më thonë, do më thonë, në atë rast kur ngarkuan për vepra shumë të rana se klienti juaj. Në këtë procedurë nuk pyetet, në këtë procedurën, se kjo është vetëm procedurë para proke, këtu nuk japin mbrojtjen të pandehurit që a janë fajtor apo jo, ku ngritet akt akuza, të njëjtit e pyetën, atëherë a e pranojnë fajsinë apo jo, dhe atëherë mund deklarohen. Por në këtë procedurën para proke, këto je vetëm në kur pritet, kështu proceduralisht, kur pritet ngritja akt akuzës, se ju besoni që mos do të ketë fare akt akuzë, por kështu si procedurë. Ne besojm që shumë shpejt, sepse kjo është bukur që një rast shumë medial dhe prokurori Ilir Marina i rastit ka thënë se shumë shpejt do ta përgatit akt akuzën, sepse ne sepse ka shumë të akuzum, por e njëta do të ndohet nga dy prokurorët, prokurori speciale. Ai bjen që fortë që kanë thënë këta shumë shpejt, është sepse këta kanë provat mjaftushme dhe nuk duhet shumë punë për ta... Po, unë përsoj që da do të fillojnë prokurorët me morën pytje të dyshorve, dhe sepse dhe provat tjera më tashmë veç se i kanë video incizimet, përgjimet, dhe besoj që deklaratat e polve tjera të dëmturve dëshmitarve do të marrën dhe shumë shpejt besoj që do të ngrihet akt akuza. Jo, po thoni që do të ankonin për vendimin pra që kanë dërguar në paraburgim për një muaj. Si e arsyetoni kërkesën tuaj për të liruar klientin në procedurë të rregullt? Po, sepse gjykata gjyqtare i procedurës paraproke, edhe pse ende s'e ke marrë akt vendimin, por me sa zakonisht ndodhën si vendime në praktikën gjyqësore, zakonisht gjykata arsyeton se i njëjti po të lihen në ndonjë mos tjetër, mund të arratizet, mund të ndikojnë në dëshmitar apo të pandehur tjetër dhe mund të prish provat, por ne do të atakojmë për mes ankesës të gjitha këto, sepse nuk ka edhe i njëjti po të lihet në arrest shtëpiak. Arresti shtëpiak është mosha më e mirë sepse e parandalon lëvizjen e tij dhe qarkullimin dhe komunikimin me persona të tjerë, ndikim dëshmitarëve dhe në prishjen e dhe asgjësimin e provave. Arresti shtëpiak nuk e pamundson komunikimin me persona të tjerë sepse komunikim fizik për bazë. Fizik po, pa i thret telefon edhe. Por besoj pse thret telefon nuk mund ndikojnë dëshmitarë edhe pse unë zakonisht pol që arriti të pra të qesën në arresti shtëpiak, i tregoj për të gjitha shkelet që nëse i bën për arrest në shtëpiak dhe zakonisht e sugjeroj që mos të komunikon me persona të tjerë, vetëm me familjar, sepse ai njëjti është ende në përgjim dhe mund të jetë gjithmonë në përsëllje deri sot del para gjykatës. Pra, domethënë, edhe pse janë arrestuar këta, hetimi ndaj tyre mund të vazhdojnë, përgjimet ndaj tyre mund të vazhdojnë. Po, unë, po, besoj që po, është zyrtarisht. Akoma është faza hetimeve derisa të ngritet akt akuzë. Derisa të ngritet. Në pas nuk ka. Prokurori është një, domethënë është një periudhë kohore, 2 vjet për momentin e fillimit të akt vendimit për fillim të hetimeve, ata prokuroria është e detyruar të ngrit
akt akuz. Nëse jo, atëherë me leje gjyqtarit procedurës paraprake mund të kërkojë edhe 6 muaj, po edhe unë besoj sikur Bledari se këta me qenë se kanë thonë që i kemi shumicën e prova, besoj që pasi ti marrin deklaratat e palëve, aty në josh domosdoshmë si njëherë më deklaru në inspektorat, por besoj që edhe i prokurori do të merë deklaratë secilit, edhe pas asaj besoj që gjithçka do të jetë gati, edhe kërkesa për caktimin e masës para burgimit dorën zemra ishte sepse pe momentit arrestimit prokuroria ka afat 24 orë me përgatit, më nga ona teknike ishte shumë e kompletuar dhe mendoj që kështë qenë përgatitur më herët. Kështu që mendoj që prokuroria pothuajse është ka një kod gjatë që është duke marrur me këtë rast edhe ka kry pjesën më të madhe të punës edhe tash besoj që veç do t'i formalizoj disa gjëra. Arbër, s'po më interesojnë kështu se kontakte, për shumë, ju si avokat, kërë keni me një person të akuzuar në këtë rast me këtë klientin tuaj, për shumë, si është taj kontakte mu habiti që ju e keni me të si avokat, për shumë, në rastin konkret me këtë zyrtarin policuar? Po, varet pe i personit, zakonisht, na jem të obligun të ja të regojnë të drejtat e tina, si që ka drejt, kë është kontakt i shkurt, këshilla tona janë në drejtim që e informojnë për drejtat, e informojnë për drejten që mundet me folë, mundet me hesht, me u konsultu me avokatin, edhe me drejta tjera që i takojnë. Fakti që në këtë tashetutje do të shihet, ose ne do të kontaktojnë më gjatë, kur pasi që nëse i caktohat mosa për abërgimit, për dhe nëse si caktohat, edhe kjena e punësi më përgadit më mirë, duhet them që nga ona psikologjike gjithë njerës janë shumë të rënduar. Pra ta pyta dhe më qysh. Është një farë që i njënë mortit. E vërtet, ata në fakt nuk janë vetë vetja. Edhe unë e kom këshilu, duke po gjendjen e ti psikologjike, edhe unë e kom këshilu që... Qa gjendje kështë qimë? Në fakt i stresuar, i shokuar, sepse klientit tim i kanë thonë, s'ka qenë dhe tyrë, se kanë thonë, i kanë thonë, hajde në punë, merë armen me veti, se kumë vetë për këtë qështje, edhe hajde me roba civile. Tha, paka shumë, thanë, diqka në mërë me ndje, se kur thojnë, merë armen me veti, edhe hajde me roba në civile, edhe hajde i kartelen, tha, është diqka që, mirë po se kemi me ndu, asë nuk në ka mërë me ndje që do të bashkështë. Edhe normal, tani janë ato brengat e familjes, aty në hub kontakti me botën, ata nuk e din që apëndodhe, asë nuk i ngujnë lajmet, dhe mbohen në të vetëmuar në këtë fasë të procedurës penale. Klientin ka qenë në qendrën e paraburgimit në Gjilan, është trajtuar mirë, edhe sjellja e inspektoratit a ditë ka qenë profesionale, kështu që është shumë më e rëndë kërë rast, kur përball është direkt me kolektu, sepse ndryshe është dikush jashtë me kry krimin potencialisht ti ose onë. Ndrysh është kur një kolektanin dësh me shku dhe mi arrestu dhe mi prangus, është te për e rëndë, është te për gjendje edhe që heqë me s'mu dënu asë një ditë, besoj që ata e kanë kuptu pasojat e veprimit e tyne, edhe besoj që kjo aqë shumë i ka rëndu. Nga kontakti, vetëm kë 48 orëshi, që është me urdhër prokurorit, është i jashtë zakonisht të rëndë. Mos flasëm për masën e paraburgimit e cila pastaj i rëndanë dhe është duhet me pasë shumë karakter të fortë edhe me kanë për me përbalu. Bledar, për shambull, jo vishë në këtë rast, po në rast e tjera, po në ndërësan në klienti a e tregon avokatit për veprën që e ka bënë dhe nëse para prokurorit të gjykatësit nuk e pranon mirë, po a i tregon avokatës e povë, dhe akumë bërë që së i zboa, mësë të dekërkush. Po, zakonisht, unë e uzoj, por klientat që të bashkëpunojnë me avokatën, sepse bashkëpunimi është për të mirë ti, dhe zakonisht, por që edhe i kam posu, për edhe klientë këj i fundit, kanë qenë bashkëpunus, sepse e din që për të bashkëpunojnë me avokatën është për të mirë tyre, dhe sepse edhe avokatët e duhet e gjithë në gjarja. Kështu që edhe për klientin së fundit, për zyrtarin policor, i njëti ka bashkëpunu me mu. A ka që i ka bërë këtë vepra, ju? Jo. Si pas ti, nuk i ka kryo këtë vepra për njëmë. A ka një shpjegim, dhe më dhënë, se eventualisht, për me nuk e në kryo që nuk përduhune me një gjyku, të ashtë këtu, po a ka një shpjegim nëse këtu nuk ka ndohë, pëse tërë ka ndohë gjithë kjo aksion dhe gjithë kjo arrestim? Nuk, për momentin nuk dhjetë, sepse unë thashë, arrestimi i ka ndodhë në njërë
me një pak të gjithë kanë qenë përfshirë këtu. Edhe kush u qellu? Kush ka qellu ato? Pse i njëjti zyrtori ka qenë pikën e detyrë, domethënë. Po detyrë kur është arrestuar. Po i njëjti nuk ka shprehur ndonjë rezistencë apo arrestim. Si ka qenë ai komunikimi ose kontakti me inspektoratin kur nëse veç e dini? Po, njëjti në kanë shku. Po, kanë shku në zyrën e tij, ka qenë zyrën, ku edhe kanë lajmëruar shumë në mënyrë qartë që kanë një urdhër arrest për to, i njëjti nuk ka paraqitur ndonjë rezistencë, është dhe dorzu dhe është sjellur në inspektoratin në policinë në Prishtinë, ku pastaj inspektorët e policisë kanë lejuar që të komunikojë me familjar, po. Edhe ka komunikuar me djalin e tij ku e kanë njoftuar dhe pastaj edhe unë si avokat mbrojtës kam kontaktuar me familjen e tij që për t'i treguar se i njëjti do të del para gjykatës dhe i njëjti për t'i treguar se është në mbajtje për 48 orë dhe pastaj do të del para gjyqtarit procedurës paraprake. Për fund të kësaj bisede, qysh e presni fundin e këtij procesi? Unë besoj që pas marrjes në pyetje nga ana e prokurorit të shtetit, besoj që disa vepra të naktakuzë të mos përfshihetin mbrojtja im, sepse nuk ka ndonjë provë dhe besoj dhe shpresoj që i njëjti do të shpallet i pafajshëm për pikat që do të ngritet aktakuza për pikat që do të akuzohet. Sigurisht se është edhe unë. Ta unë puna me pa avokati, ka më shpallë vajtu. Jesa edhe unë, mendoj që natyrisht... Jo, për lesë në aspektin profesional dhe më dhonë... Profesional, ne do t'i shqyrtojmë gjitha mundësit ligjore dhe ta shofim, është një fazë hershme. Edhe unë besoj si Bledari se shumë vepra nuk do të kalojnë në aktakuzë, për shumë krimi organizuar, blerje posedimi substanca narkotike, kontrabandim me maldra. Nëse kalon do një pëtyne, atëherë në rrugë ligjore do të luftojmë që ajo të refuzohat përfundimisht nga ona e gjykatës, nëse kemi aktakus. Dënimi këtu për të informuar. Nëse klienti, tash do të thënë edhe këta, nëse klienti e shet arsyeshme ose ndjen veten përgjegjës dhe fajtuar për ndonjë vepër penale, ai mund të hyjë negociata edhe me prokurorin të arrijë marrëveshje për pranimin e fajësisë ose mund të pranoj fajësinë. Sidoqoftë të jetë, ne do t'i shohim gjitha mundësitë. Unë ju falenderoj shumë që ishit në emisionin frontal. Faleminderit. Faleminderit.